Faleminderit, zoti prokuror. Janë dhe tre kolegë të fundit që kërkojnë t'ju drejtojnë pyetje. Zonja Aska e ka fjalën, përgatitet zoti Sheaj dhe zoti Jali Zoti. Zonja Felaj, faleminderit. Zoti Dumani, ju dëgjoj shumë bulli më shira, stuhira, kështu është parlamenti, por koha ka qenë e gjatë fakt për të pritur këtu, po të kishit bërë një dy hapa deri te klubi do shikonin që vetëm atis ka bubullima, jemi kështu. Kështu që mos u merr kos një fare dhe mos u digjestis një fare për teatrin që shihni këtu. Personalisht hy tek njerëzit që ju mbështes, ju kanë mbështetur publikisht dhe ju mbështes sepse hy tek ato 83% e shqiptarëve të cilët kanë përgjithshmëri për punën tuaj. Ju jeni institucion i ri, sigurisht, i bërë me mundime të mëdha. Mbas 30 vjetësh vjedhje e rrjepje pa fund në këtë vend. Kështu që nuk e bëj për kundërpesht asnjë kolegu këtu, po e bëj sepse kam bindje që këtu ka nevojë për një pastrim të kësaj stallës e gjeut që kemi kthyer në Shqipëri në këto 30 vite. Por stima sigurisht nuk është thjesht personale për ju, por është për institucionin tuaj. Më lejoni zonja Felaj, që po zgjatem, por do të kaloj drejt në pyetje. Në fakt, ndonjëherë më ngjani dhe këtu po kaloj te metafora, po s'ka rëndësi, thelbi është i njëjtë. Ju më ngjani me atë filltarin magjik të lashtë i cili duhet të i binte fyllit vazhdimisht dhe ti mlidhte mitë, hardhuckat, mizat, buburrecat, ti nxirrte nga qyteti që të shpëtonte qyteti, duhet të shpëtonte demokracia. Këtë keni ju detyrën, të filltarit magjik, po duhet t'i bini vazhdimisht. E të mos intimidojeni asnjëherë as nga politika, sidomos nga politika, që të nëri qyteti pastrë. Ja, po qeshtë zonja Spiropali, se zonja Spiropali meret vazhdimisht me metafora, kështu që e kuptonë se qëfar duhet të themun. Problemi është, vjen një moment, zoti Dumani, që ju duhet të vjeni në provë dhe një nga këto vijat të provës tuaj, përveç atyre që cilësuan kolegët e mi, disa për e tyre, për cilat edhe unë jam skeptike që është e vërteta në disa momente, por kjo nuk varet edhe nga koha, ju duhet ende kohë institucionit tuaj për të vënë provë. Një nga këto vija, mendoj ndarëse, të kuqe do tjetë çështja me Konigall si pas syrit tim, që e shon ndoshta edhe më eftot. Me gjitha të, për të përmbyllur këtë para shtres që bëra, ju jeni pjesë e opozitës publike, ka një opozit të njerëzve jashtë aty 83% që ju pëlqejnë, është opozita publike, e cila nuk bërtet, po e cila ju dëgjon dhe ju mbështet në mënyrë të vazhdueshme. Këtu brenda jemi opozita politike, mes asaj opozitës politike jam dhe unë, kemi fakt dhe një opozit teknike, e cila meret me çështje konkrete, edhe pse nuk është e dukshme, dhe një nga këto çështje ka qenë dhe ai grushti që ju dham kohët e fundit me ligjin e amnistisë. Tashi të shkoj tek pyetja. Duke nisur nga përvoja e ligjit të amnistisë, zoti Dumani, a keni ju një farë droje se dyshimi, droj, frikë qojeni si doni, që në këtë parlament, nga opozita nga bashkimi opozitës teknike, kur e them teknike, e kam si nocion, nuk e kam si persona konkret, organizohet një puç për t'ju aprirë ju krahët, t'ju hequr ca pend, për t'ju aminuar pak pjedestalin ku jeni, se nuk ju pëlqejnë shumë, e keni filluar t'i kryoni bezdi, cave, jashtë, cave, brënda, kujtë doni, ju e dini për kë, kujtë i referohem. A keni ju frikë që shumë shpejt, ndoshta do të vijë një ligj, një gjë, një vendim nga ky parlament që t'ju apres në një krah, ju? E para, pyetja e parë. Ju kam gjuar shpesh, personazhe publikë, që kanë adresuar fyrje shumë të rënda, jo etike, në adresën tuaj personale, në adresën të institucionit. Në fakt, ka një regull në demokracitë të shëndetshme, demokracitë e bukura, që institucionit, si institucioni juaj, të bëra me mund, janë të shenjta dhe rlihen në shenjtërinë e tyre. A
është kaq e normale që ju t'i pranoni këto fyrje publike që në fakt diskreditojnë po flas institucionin personal tuaj dhe institucionin tuaj? A është normale për ju që t'i kalojnë kaq me shkujdesje fyrje të rënda publike të cilat në fakt cënojnë institucionin tuaj? Dhe pyetja e tretë, kam një pyetje konkrete që lidhet me qytetin Elbasanit, deputet e cilit jam. A keni ju raste denoncimi, sepse ka shumë shpesh të ndotjes qytetit Elbasanit i cili është bërë një gangren, dhe çfarë mund të jetë në, po them, në domenin e punës tuaj një gjë të kësaj natyre, investigim mbi këtë çështje që po dëmton jetën e mira qytetarëve dhe brezave? Faleminderit. Faleminderit zonja Aska. Zoti Domani, mundemi për përgjigjet apo dëgjojmë? Bëhen shumë pastaj nëse dëgjojmë dhe dy kolegët e tjerë. Mirë të procedojmë. Në lidhje me amnistinë, faleminderit për pyetjet zonja deputete. Në lidhje me amnistinë, ne nuk kemi si institucion asnjë të drejtë, nuk kemi asnjë kompetencë që të vlerësojmë veprimtarinë e një institucioni tjetër, siç është Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Kuvendi i Republikës së Shqipërisë është në drejtën e tij të miratoj amnistinë dhe kështu ka vepruar. Ajo që dua të them është që nga ky ligj kanë përfituar, po nga ky ligj kanë përfituar subjekte të cilët ishin janë dënuar nga gjykatat e posaçme të shkas nga gjykatat e posaçme. Për shembull, 40 persona kanë përfituar për jashtimin nga dënimi. 65 persona kanë përfituar nga zbritja e dënimit, sipas njënit 5 ligjit 33/2024. 12 persona kanë përfituar nga ndjekja penale, pushuar çështje në gjykim sipas njënit 6 të ligjit 33/2024. Pra, për ta përmbyllur lidhur me këtë pikë, Kuvendi është ai që vlerëson dhe ka kompetencën për të miratuar apo jo një amnisti. Ani, tjetra ishte një pyetje tjetër, a keni frikë që parlamenti të ju presë një krah? Kështu e kuptova unë. Fatikisht nuk e di çfarë keni parasysh me këtë pyetje. Ajo që di them është që SPAK aktualisht gjithë dimë është një institucion kushtetues i pavarur dhe koniza kushtetuese dhe ligjore sotme që është në fuqi garanton pavarësinë e institucionit. Siç është korniza ligjore dhe kushtetuese aktualisht. Parlamenti pastaj është çështje e vlerësimit të parlamentit. Ka ishte vullneti politik për të krijuar SPAK në 2016 me reformën e vitit 2016. Është po vullneti politik për të ndërmarrë masat të tjera që mund të afektojnë SPAK. Nuk mund t'i komentoj unë veprimet, apo nuk mund të komentoj veprimtarinë e një institucioni, si që është Kuvendi i Nderuar i Republikës së Shqipërisë. Dhe... Këtë kishë mbytje? Cila ishte? Këtë më fali sa të gjeste, nga që si kisha të shkruar edhe lidhur me fyerjet publike që bëhen, faktikisht jo vetëm në adresën time, edhe shumë prokuror të prokurisë të posaçme janë bërë objekt fyerjesh publike apo sulmesh personale, familjare. Unë nuk kam asnjë reagim si drejtues i institucionit dhe kështu kam vlerësuar të qasem kësaj të qasën fyrjeve në adresën time, apo dhe sulmeve që më bëhen faktikisht për ditë. Por, ajo që unë bëj, dhe bashkë me kolegët e mi të ndërruar, prokurorë dhe hetues, byros kombëtare të hetimit apo hetues financiar, është që të përpiqemi të hetojmë çështjet e suksesshme, gjithmonë duke bazuar në ligj dhe në prova, për t'i demonstruar opinionit publik shqiptar, Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, dhe gjithë të tjerëve
që spak, po kryen, nuk po bëjmë rregullira, po kryen detyrat e veta, po ushtron veprimtarinë vetë ligjore dhe kushtetuese me qëllimin përmbushjen me synim përmbushjen e qëllimit për cilin dhe krijuar, që është dhënia funde pandershkueshmërisë, qoftë se ta kon krimit të organizuar, qoftë edhe e korrupsionit. Patjetër është e vështirë, është një betejë e përditshme, një luftë që nuk mbaron, betejë kemi përditur, por ne po përpiqemi me hapa të ngadalt, por rëndësishme është të ecim para që të arrijmë këtë. Sa i takon pyetjes së fundit, a keni raste të denoncimit lidhje me ndotjen e Elbasanit? Më vjen keq, jam i papërgatitur për të dhënë përgjigje, por e mbajta shënim edhe nëse edhe ju jeni interesuar dhe mund të na drejtoheni me një kërkesë për informacion dhe do ju vëmë në dispozicion informacionin e kërkuar. Nuk e kam të përgjigjet. Faleminderit.